Lulja e meda ndezin atmosferen në dasmen e nipit të vjollca haxhiut. Lulja dhe meda janë ndër çiftet shumë të njohura e të komentuara të estradës sonë. Dyshja që janë bashkë prej shumë vitesh dhe kanë 4 fëmijë e shijojnë maksimalisht kohën nën shoqërinë e njëri tjetrit. Ata në shumë vende shihen bashkë, madje edhe në shumë nga dasmat e koncertet e medës. E këto, çifti shihen bashk në dasmen e nipit të vjollca haxhiut, teksa Lulja e Meda bashk me pjesën tjetër të estrades po e shijuin atmosferën. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.